Krivoda, profesor Josa, bërë ditur, mos pjesmarin të ujë nesër, jo i gacin për lasin. Qëfar e shqetson ali vodet? Kam një dëmëtim me pjesën e trims, e më dëmëtum në eshin me Partizanin dhe shpesë që të bëhem sa ma shpet që të nëmëja dhe ekipin. A shpet e përpur edhe komptarja ju ka thirë, komptarja shpesër, bëhet për njësë i këtë dëmëtim për komptarën? Shpesoj që të rekuperohem sa ma shpet dhe për komptarën. Ali Voda, besoj që po përjetoni momentet lumtura, sezoni i parë me Vllaznin dhe në shumë prendeshje titullar. I lumtur? Jam shumë i lumtur që stafi më ka besuar dhe do më mundon që të shpërblej në mënyrë sa më të mirë. Ju vjen keq se nesër nuk jeni në fush për të kontribuar për skuadrën? Më vjen keq që nuk luaj nesër, por besoj që do rikuperohem shpejt dhe të bëjmë të ndajshë të tjera. Si e shikon nga jashtë Ali Voda nesër skuadrën? Me emocione pa tjetër, në tribuna po të tjeri për skuadën në bankinë, poshtë? Këtë nuk e di, atë e din të njerë, por besoj që gjithë shumë e do apë maksimumit dhe do arrin të fitën në eshin. Një Vllaznin me oscilacione, do të arrit të fitoj diqka, të marrë diqka nga kjo sezon? Kemi pasë disa në eshe jetë mirë, por kemi bërë dhe në eshe shumë të mirë. Shpresoj që këtë fazë, bëjmë në eshe sa më të mirë dhe të arrim të fitojmë në eshe dhe të kapim objektivat tonë. Shumë konkurrencë në mesfush, i bërë mirë kjo Ali Vodës dhe lojtarët të tjerë? Normalisht konkurrencë arrit çdo lojtar dhe kush tjetë, kush do luaj më mirë, do të dhe një vend në formacion. Kualifikimin kupë me Partizanin ka krijuar hapësirat për të ftuar në dy frontet. Mendoni që Vllaznia i ka mundësit kapacitetet për të fituar dy trofet? Po, ne kemi gjithë mundësit të luftojmë të dy frontet dhe shkojmë deri në fund dhe shpresojmë që të arrijmë të fitojmë të dy trofe. Faleminderit, Ali Voda. Suksese, faleminderit.